Ashtu si kundër në shumë qytete të vendit, edhe në Durrës u mbajtën omazhe në kujtim të Mateos së vogël, të cilët ju mori jeta barbarisht nga fqinjë i tij. Qytetarët pa dallim moshe e gjinie kanë kryer marshimin përpara sheshit të bashkisë me pankarta në përduar, qirinj, lule dhe tullumbaca. Fëmijët mbanin në përduar pankarta që transmetonin mesazhe simbolike si mos na ndërprisni ëndrat apo dhe sa fëmijë të tjerë duhet të vriten që ne të reagojmë. Mesazhe që i bën një hon ndërgjegjësimit të shoqërisë për abuzimin e fëmijëve. Reagimet e qytetarëve për këtë ngjarje tragjike kanë qenë të shumta. Dy qytetare thanë për kamerën e televizionit ton se këto omazhe bëhen për Mateon për t'i treguar atij që nuk është vetëm, duke apeluar për marrjen e masave për të parandaluar ngjarje të tilla, sepse sot ishte Mateo, nesër mund të jetë një fëmijë tjetër. Jemi mbledhur sot këtu e para për t'i thënë Mateos që sot jemi këtu për ty. Jemi mbledhur për ty, për të kërkuar drejtësi për ty dhe për të bërë një thirrje ndaj drejtësisë që të marrin masa për të parandaluar ngjarje të tjera si kjo që mund të ndodhin. Mateo është sot, nesër mund të jesh dikush tjetër dhe ne nuk mbajmë dot më nga këtë ngjarje. Ju lutem merrni masa të nevojshme. Sot jemi mbledhur në sheshin e Durrësit për i treguar Mateos që ai nuk është vetëm dhe ky është një ndërgjegjësim për popullin ku ne jetojmë, për vendin ku ne jetojmë, për lagjen ku ne qëndrojmë. Do t'i lutesha shumë prindërve që të ndërgjegjësojnë fëmijët dhe mos i lënë të bëhen pre e këtyre kriminalëve. Mateo nuk ishte fëmija i pari pa fajshëm, të cilit ju ndërprej jeta në mes. Në vëndin ton, abuzime ndaj fëmive po këthe në një fenomen që ende nuk pëjepet zgjidhje.